Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në emisionin shpirtëror jam mes nesh. Emision ky që i kushtohet trashëgimisë kulturore e shpirtërore. Në këtë epizod ndodhemi në xhamin Mustafa Çelebi në qytetin e bukur të Strugës, për të mësuar më shumë se cili është historiku i kësaj xhamie, çfarë karakterizon atë, cili është specifika dhe tradita e kësaj xhamie. Ai i cili na shoqëron në këtë bashkëbisedim është miftiu i Strugës, Adi Murtishi, me të cilin do të flasim për të gjitha detajet. Mifti nderuar, ky emision i kushtohet trashëgimisë kulturore e shpirtërore, objekteve të kultit dhe historikut të tyre. Kur jemi tek xhamia Mustafa Çelebi, cili është historiku i kësaj xhamie? Përshëndetje. Njëherë falenderojmë Allahun Dhul Xhelal që na u mundsua edhe ne të kemi një pjesë të zërit apo ndryshe të japim atë kontributin ton brenda televizionit Alsat Maqedoni. Kështu që njëherë ju falenderoj ju, emra Bilalli, që keni marrë këtë guxim, por në të njëjtën kohë për t'ju mundësuar të gjithë muslimanëve të dinë diçka më tepër rreth xhamizëve, rreth kulteve fetare, por në të njëjtën kohë të shijojnë mirësinë e muajit të bekuar të Ramazanit. Më lejoni që të uroj muajin e bekuar të Ramazanit të gjithë besimtarëve në Maqedoni dhe më gjerë. Xhamia Mustafa Çelebi është një ndër xhamiat më të vjetra në rrethin e Strugës, por edhe më gjerë. Daton nga viti 1484 dhe nga ajo kohë ka luajtur rolin si një xhami ku i ka përfshirë të gjitha ibadetet brenda, siç është namazi dhe me radhë, namazi ditor dhe namazi xhumave, namazi bajrameve dhe me radhë. Dhe si e tillë ka vazhduar, domethënë, për vite të tëra, duke i patur rënjet, sfidat e veta, ngatresat e veta. Herë është riparuar, mirë po është ruajtur origjinaliteti i saj. Është për t'u cekur dhe për t'u theksuar se kjo xhami Mustafa Çelebi në Strugë, në pjesën e pasme që tani më për fatin më të keq toni nuk ekziston, ka patur një ballkon në të cilin është mësuar gjuha shqipe. Domethënë është mësuar shkolla shqipe e parë, domethënë në Strugë. Ka luajtur edhe rolin e shkollës. Po, ka luajtur edhe rolin e shkollës, ku kanë qenë edhe mësimdhënësit shqiptar që kanë dhënë mësim brenda mureve të xhamisë, ku është dhënë hapësira që ata të mund ta shfrytëzojnë. Domethënë, jo vetëm mektebi që ka mësuar ilmi halin apo elif ban, por ka qenë edhe shkolla ku është mësuar abetarja e parë shqipe. Ndër të tjerash, domethënë, ndër vite, domethënë, kjo xhami, ashtu siç ka shërbyer me imam të rregullt për 5 kohë namaz, për xhuma, për teravih, siç është në Ramazan, por edhe për festat, domethënë, të cilat i kanë pasur, imamët e kësaj xhamie me radhë kanë qenë të zgjedhurit, domethënë, nga fshatrat të cilët kanë ardhur dhe i kanë kontribuar, domethënë, kësaj xhamie dhe qytetarëve, domethënë, të qytetit të Strugës. Me radhë, në vitin 2015, kur xhamia më vetëm se ishte e vogël dhe nuk mundet i përgjigjej numrit të bollëkshëm të xhamatit që kishte nevojë që faleshin në këtë pjesë ku neve jemi tani, faleshin jashtë xhamisë dhe kohët, sfidat, shi, borë dhe me radhë, apo edhe temperaturat e larta, kërkesa e xhamatit bëri që kjo xhami të zmadhohet në këto mure në të cilat është sot, dhe për ta përshëndetur është puna e agjencionit Tika, e cila mori përsipër ndërtimin, domethënë, krejt komplet të xhamisë tonë, domethënë Mustafa Çelebi në Strugë. E shohim që është një xhami nga një më të vjetra, të themi, në qytetin e Strugës. Çfarë e karakterizon këtë xhami? E karakterizon ajo që është në stilin otoman, domethënë është në stilin otoman dhe si e tillë është ruajtur. Neve të gjithë si besimtarë të këtij rejoni, të këtij nënqellit të Strugës, e kemi shikimin apo ndryshe e krahasojmë apo e duam këtë xhami për vetë faktin që na përkujton edhe të kaluarën tonë. Duke e ditur që kaluara e jon është e mbështjellur apo ndryshe, është e rrethuar nga shumë sfida, si në ato të luftrave të cilat i kemi pasur, apo si në sfida të ruajtjes të trashëgimisë tonë si fetare, si kombëtare, dhe është për të karakterizuar se xhamia jon e ka patur edhe mbishkrimet brenda në xhami të cilat i kanë patur, kanë qenë shumë të vjetra, por ja që me ndryshimet kohë pas kohe, disa nga shkrimet e vjetra i kanë larguar, aty domethënë ka qenë edhe karakteristika apo ndryshe ajo historia, domethënë, edhe fetare, edhe kombëtare brenda mureve të xhamisë tonë Mustafa Çelebi. Ka ndonjë traditë, të themi, xhamia që ndjek ndër vite?
Përveç namazit, të cilën e bën, domethënë brenda mureve të xhamisë, domethënë nuk ka ndonjë tradit mukabeleja, ibadet të cilat neve i bëjmë, nuk ka ndonjë tradit tjetër përveç asaj që e thash që ka shërbyer edhe si shkollë, domethënë për të mësuar, domethënë fëmijët në gjuhën e parë. Sot dhe kësaj dite, domethënë është shumë frymëdhënëse, apo ndryshe, kjo xhami ka vletur për vite me radhë dhe si zyra të myftinisë të Strugës, domethënë ka shërbyer, domethënë se këtu pranë kanë qenë dhe si e tillë, domethënë këtë ka patur domethënë për detyrim ndaj këtij xhamati, domethënë të shërbej për kohët e namazeve, të shërbej edhe fshatrave përreth, duke ju ofruar mundësi, domethënë me administratën e myftinisë të Strugës dhe këto janë gjërat për të cilat edhe sot dhe kësaj dite xhamia, domethënë më e vjetër që neve i kemi shikimin të drejtuar ka ajo si një ndër xhamiat qendër që e quajmë, domethënë është Mustafa Çelebi. Familja është aty ku jeta fillon dhe dashuria kur nuk mbaron. Të nderuar shikues, në këtë episod do të trajtojmë temën familja bashkëkohore, sfidat identitare dhe zhvillimore. Mifti i nderuar, sa i përket temës, pra ne do të flasim për familjen bashkëkohore, sfidat identitare dhe zhvillimore. E kur jemi tek familja, pra në këtë kohë aktuale, si e karakterizoni pra familjen shqiptare, muslimane në këtë kohë bashkëkohore? Falënderimi takon Allahu Dhul Xhelal. Selavatet pejgamberit alayhis salam, shokëve të tij, familjes së tij dhe mbi mbar umetin e shprehë kelimi shahadetin deri në ditën e gjykimit. I nderuar emra, kur jemi te familja është një çështje shumë specifike. Është aq specifike sa që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në çdo hap fjalë të cilën neve e flasim. Familja është institucion e cila përbëhet nga disa faktorë. Faktori burr, grua dhe fëmijë. Allahu Dhul Xhelal çdo njërit prej tyre i dha veti të veçanta. Burrit i dha vetinë të qenurit i fortë, i fuqishëm, sfidues. I të qenurit njeri i pathyeshëm. Dhe qëllimi vetëm i gjithë kësaj është që ai të kontribuojë për familjen e vet, për të ruajtur nderin, pasurinë dhe besimin. Nga ana tjetër, gruaja është ajo e cila Allahu Dhul Xhelal e ndërtoi me vetinë e emocionit, qetësisë, prehjes. Që ajo do duhet të jetë e kujdesshme me arritjen e burrit në shtëpi, të di që ajo ta qetësojë atë, të japi mundësinë që ai ta shohë botën përtej saj. Dhe begatia më e madhe në këtë dunja është fëmia, që Allahu Dhul Xhelal të kënd e begaton tash Zoti inshallah. Dhe fëmia është një emanet për anës të Allahu Dhul Xhelal. Dhe ky emanet do duhet të ruhet shumë. Një fjalë e urtë thotë që fëmia do duhet të jetë i edukuar 20 vjet para se të lindi. Duke marrur parasysh këtë thënie kaq të madhe, kuptojmë që do të jenë së pari prindërit ata të cilët do duhet të jenë të edukuar. Edukimi është baza e cila përbën një familje të shëndosh, nga ku do të jenë rahat dhe do të kenë mirësi vetë ata si familje, por dhe të afërmit, komshit, shoqëria ku ata jetojnë. Duke qenë të vetëdijshëm në gjitha ajetet kuranore dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për rëndësinë të cilën ja jepën burrit, për rëndësinë të cilën e veçon gruan brenda shtëpisë, kemi hadithin ku thotë se çdo burr është bari i shtëpisë së tij dhe çdo grua është baresh brenda shtëpisë së saj. Duke e ditur se burri është ai i cili do duhet të kujdeset për të sjellur financat dhe për të qenë një ndër shtyllat kryesore për të qenë ajo familje e shëndosh,
neve vazhdimisht do duhet të themi që Allahu Dhul Gjelal nëpërmjet ajetit kuranor, ku thot se ka krijuar burrin dhe gruan, do të thonë këtë dynja ju kam krijuar për një mashkull dhe një femër, dhe ju kam bërë që të njiheni, do të thonë në mes vete. Më pastaj vim deri te ajo e cila quhet familje. Do të thonë pas një martese, një nikahu mes burrit dhe gruas, ajo më quhet familje dhe familja si institucion do duhet të ruhet shumë. Neve kemi emanet. Neve kemi emanet si që kemi emanet fëmijën, e kemi emanet edhe bashortën. Ashtu si që bashortja ka emanet fëmijën dhe ka bashortin. Ashtu si që neve do duhet të mëshirojmë fëmijët tanë, si që do duhet të kujdesemi për prindërit tanë, se këtu ka një lidhshmëri në mes prindërit dhe fëmijës. Por kjo lidhshmëri do duhet jetë shumë e kujdesshme. Unë vazhdimisht e kam dhënë një mesazh. Mesazhi është lidhshmëria në mes prindrit dhe fëmijës. Nuk duhet të jetë mesazhi që nuk duhet të jetë lidhshmëria që prindi dhe fëmia të jenë shok. Në kohën e sotit, neve dëgjojmë shpesh herë kur fëmia i kalon bylygun dhe neve themi o shoku im. Por kjo është gabim. Se shoku apo ortaku, sado që të duhen, sado që t'i shkojnë mbar, një ditë do të vitë deri tek ndarja. Dhe kështu që neve nuk e duam që të kenë ndarja apo zemrat në mes prindit dhe fëmijës, në mes babës dhe birit, në mes nanës dhe bijës, dhe kështu me radhë. Dhe tjetra është që neve shpesh herë kemi atë brenda vetes, kemi atë mënyrën e të kujdesurit, por pak të te i kaluar në rigorozitet. Duke treguar se unë jam burri këtu dhe unë vendos këtu. Me një qëndrim më autoritar. Më autoritar, më rigoros, e cila bën shpesh herë që fëmia të ndihet si rob. Dhe ëndra e çdo robit është që një ditë të fuqizohet, të marrë fuqi, të marrë forcë dhe të mundi mbretin e tij, të rrëzoj nga mbretëria, nga froni. Por më e mira do të ishte të dim se baba është babë dhe biri është bir. Nëna është nën dhe biri është bir apo bija është bij. Pra do të njoh rolin e gjithë secilit. Të dish deri ku e ke cakun e bisedës, deri ku e ke cakun e privatësisë, deri ku e ke cakun e imtësisë dhe gjitha me radhë. Por për t'i mësuar këto është shumë kollaj. Nga do të mbështetemi te kjo që themi është shumë kollaj, nga fjala e parë që e thash, do të edukohet prindi, do të edukohet fëmia 20 vite para se të lindë. Dhe çdo kush e di se si e ka kaluar fëmijërinë e vet. Duke e ditur se ajo lidhshmëria me prindërin si ka qenë, e mirë apo e keqe. Do të marri nga e kaluar, do të marrim neve mësim, që barem së paku të te i kalojmë këto ngatëresa, që nesër neve të arrim inshallah mirësinë te fëmijët tanë, te edukimi i tyre. Mjeftin nderuar, ju përmendët prindërimin, përmendët edukimin dhe përmendët fëmijët. Vlerësojmë në këtë aspekt që në aspektin të themi në pikpamjen kuranore, si predikon Kurani që prindërimi të jetë i mirëfillt për fëmijët në mënyrë që ata të marrin një edukim i cili krijon vlera të larta në mesin e shoqërisë. Për respektin ndaj prindit, neve kemi një ajet kuranor që është i pashmangshëm, që jo që duhet respektuar, por duhet thellë menduar dhe vetëm se praktikimi i tij është rruga e vetme. Ku Allahu Dhul Gjelal thotën wa qada rabbuka illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Që do thotë? Ka dhënë urdhër të prerë Allahu Dhul Gjelal të mos besohet tjetër kush përveç Allahut dhe të jeni bamirës ndaj prindërve tuaj. Ajeti kuranor vazhdon kur ata të dy vinë në moshë të caktuar, domethënë ka pleqëria, juve duhet mos thoni as fjalë më të vogël of dhe kështu me radhë. Respekti ndaj prindërit kemi edhe momentin kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njerëz shkon dhe i thotë o i dërguari i Allahut, ndaj kujt jam më hakli ndaj prindërve të mi, ai i thotë nëna. E pyet përsëri thotë nëna, e pyet përsëri thotë nëna, e pyet radhën e katërt dhe i thotë baba. Mënyra apo ndryshe se disi neve jemi gjithë fëmijët e dikujt. Dhe nga kjo pikpamje të nisim, neve do duhet të dim atë anarhin se kush është i parë në shtëpi. Kush është ai i cili do duhet të respektohet? Kush është ai i cili e ka fjalën përfundimtare? Kush është ai i cili ka gajlen më të madhe brenda
asaj qatije, brenda asaj shtëpie, i cili të mirën dhe të keqen e përtyp dhe nuk e nxjerr as edhe me lotin e tij që është baba. Kjo kala e madhe, e fortifikuar që është prindërimi apo baba në këtë rast, do duhet të respektohet, por reflektimi ka të bëjë shumë me përcjelljen se si prindi e përcjell mesazhin apo ndryshe edukatën deri te fëmia e tij. Nga psikologjia zhvillimore, do të thënë nga ajo që kemi mësuar te fëmijët, është për të cekur se ka një vesë e cila është egocentrizmi. Ky vesë që shpesh herë prindërit, ato të cilët nuk e kanë arritur vetë, mundohen të arrijnë nëpërmjet fëmijës së tij. Ky është gabim. Edukimi duhet bëhet i mirëfillt. Neve, elhamdulillah, Allahu dhu xhelal e kemi mësuar, fëmia lindi pastër, fitra. Dhe më pastaj prindërit janë ata të cilët e bëjnë të krishterë, apo e bëjnë qifut, apo zjarë putist. Ata pastaj e orientojnë në mësimet fetare. Dhe nga kjo neve do duhet nga fillimi, nga ajo starti, do duhet të fillojmë që fëmijën ta emërojmë një herë me një emër të bukur, me një emër të mirë. Që ai nesër të mos turprohet për emrit të vet. Pra identiteti. Identiteti. Dhe vazhdimësia e saj është që kuptohet gjitha porositë që i ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mënyra se si ti duhet të sillesh me fëmijën tënde, edukimi deri në një moshë të caktuar, pas moshës 7 vjeçare deri në moshën 10 vjeçare, do duhet që ti ta mësosh atë ta fali namazin, do ta mësosh atë që ai ta xhiroj Ramazanin, ta mësosh atë që ai do të jetë i kujdesshëm me të afërmit e tij, me komshitë e tij, me fëmijët e tjerë, domethënë të cilët ai lozën apo është pjesë e asaj shoqërie, domethënë që ai do të ndihet i rahatshëm apo ndryshe të ketë një vllazëri me ato njerëz të cilët ai rritet. Edukimi islam, elhamdulillah, Allahu dhu xhelal, vazhdimisht jep një rrugë. Islami këtë bën. Ashtu është i tillë, që është rrugë, që i ofron mundësi çdo kujt që ai të dali nga errësira në dritë, që ai të kuptojë se cila është e mirë dhe cila është e keqja, që ai të kuptojë se cila është ajo fisnikëria apo burrnillëku, apo ndryshe thon trimëria brenda asaj mirësisë e cila quhet familje. Ne dhe jemi elhamdulillah Allahu dhu xhelal, do thon shqiptar. Si të tillë, feja na ka ndihmuar shumë, por edhe traditat tona kanë bërë që familja të di, më thonë, në për oxhaket e vjetra, në për konaket e vjetra, burrnore, dijeshte se kush e ka fjalën e fundit që duhet ta thotë që ishte burri dhe respektohej si i tillë. Mishërimi i këtyre të dyjave, do thonë, edhe atë kombëtar, edhe atë fetar, brenda një familje të caktuar në territorin tonë, ka bërë që të hasi në mirësi shumë të madhe dhe të japi frymë në vazhdimësi që ajo të arrijë edhe kulminacionin më të lartë në shoqëri. Dhe pikërisht në fakt këtu deshta të lidhem kur e përmendët pra shumë çështje, përmendet edukimin, kulturën, arsimin, dhe jo vetëm pra është edhe një sentiment, është një dimension shumë i rëndësishëm, pra përveç përkatësisë fetare, është edhe ajo kombëtare. Sa është e rëndësishme që këto dyja të shkojnë në një paralelizëm, të themi. Në momentin që njëra ngec, atëherë do të kemi ngatresë. Atëherë do të kemi humbje në autoritetin ton, në identitetin ton, në forcën ton, në edukimin e fëmijëve tan. Duke parë të kaluarën, ku është për të cekur, ata të cilët nuk e mishëruan apo nuk e ngërthen shumë afër edhe njërën dhe tjetrën dhe nuk ruajtën traditën e familjes burimore të asaj, po themi, shqiptare në këto vende, duhet të kuptojmë se ata humbën, Zot na ruaj. E për ata të cilët e ruajtën traditën kombëtare, e ruajtën traditën fetare, dhe këto të dyja i forcuan aq tepër, saqë u dhan mundësi që ata të dalin në pa, sot dhe kësaj dite neve kuptojmë se neve jemi elhamdulillah shqiptar. Këtu vlen thënia që nuk kemi komb pa fe dhe s'kemi fe pa komb? Po, vlen. Vlen se këtë ka porositur dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku thotë se një fetar i mirë është kombëtar i mirë. Desha të lidhe me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sidomos në ditët e sotit kur neve hasim në tradita të reja të globalizmit, tradita të cilat ngadonjëherë janë shumë të papëlqyera në aspektin fetar, por edhe në atë kombëtar nuk ka ndonjë burim, por thjesht kyçen dhe futen
në një mënyrë pak do të kisha thonë kështu edhe për t'u habitur se si kanë ardhur deri në tryezat tona këto lloj traditash. Por ja që janë të vërteta, ka bërë migrimi që neve të atje ku shkojmë të shohim dhe të marrim diçka prej tyre, por do duhet jemi shumë të kujdesshëm. Një nga porositë e të dashurit tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam është thotë se është një sëmundje e cila troket në çdo derë. Dhe kjo sëmundje ruan si ruan brisku fytyrën. E kur e pyetën cila është ajo, ja i dërguari i Allahut, tha është asimilimi, shkrirja. Neve do duhet me fanatizëm të ruajmë traditat tona, të ruajmë mënyrën e të jetuarit të parëve tanë, duke e ditur se nuk ishte asgjë të keqe. Përkundrazi, herë ndalemi, i kujtojmë të kaluarën dhe themi sa bukur kemi jetuar. Na kthehemi në histori. Po, sa të lumtur kemi qenë. Sa të vllazëruar në mes vete, i kemi kaluar ne të tëra duke biseduar. Tryezat tona të mbushura, domethënë në mënyrën ndoshta buk dhe djath, por buzëqeshja ishte aty, hareja ishte aty, gëzimi ishte aty, dhe mbi të gjitha ishte vllazërimi ishte brenda asaj tryeze. Dhe në ditën e sotit neve kemi do tradita, të cilat na kanë ardhur që bëhen shumë lokale, shumë të mbyllura, konservative. Dhe kush e merr vesh, e marrin vesh vetëm mediat, e marrin vesh vetëm portalet e caktuara, apo e marr vesh këto media sociale. Po, domethënë, neve tregojmë botës se jemi të lumtur nëpërmjet Facebookut dhe Instagramit. Por nga ana tjetër, kur ndalet kamera, neve atëherë përsëri kalojmë në atrishtimin tonë të cilën e kemi për çdo ditë në familje të zymta. Pra kur e shohim objektivin, kur shohim brenda, ka një krizë të thellë. Kriza vjen si drejtim i mos pranimit të rregullores. Që në kuptojmë me këtë? Në kuptojmë që në qoftë se neve i përshtatemi Kuranit dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam, i përshtatemi të kaluarës tonë dhe burimeve apo ndryshe, i përshtatemi asaj të cilën na kanë përcjellur prindërit tanë, neve do të ishim të lumtur dhe sot tek kësaj dite. Do të themi që bota mbar ka bërë që edhe neve të jemi pjesë e këtij globalizmit, që herë duam që të shikojmë botën me një sy tjetër, që edhe neve jemi pjesë e këtij universi ku duam ta kalojmë jetën me lukse të caktuara, me mënyra të jetesës të caktuara, siç e bëjnë edhe njerëz të tjerë, por në këtë drejtim do duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Se nuk sakrifikohet familja, fëmia për të arritur te luksi. Tek ne, pasi që kemi shumë në mërgat, të parët tonë ka thonë një fjalë. Shkuam për të fituar bakrin dhe humbëm floririn. Shkuam për të përfituar një mëditje më të mirë dhe humbëm fëmijët tanë. Kudo që janë, mërgjimtarët tanë, në ditën e sotit neve po i shohim që ata vërtet po i kthehen origjinalitetit, mundohen t'i kthehen dyrëve të xhamisë. Dhe shumë prej xhamive në Mërgat e luajn po rolin e kësaj xhamie që ka lojtur të shkollave, ku mësojnë edhe abetaren. Fëmijëve të tyre në diasporë, do të thonë në Mërgat, kudo që janë ata, u mësojnë dhe alfabetin, abetaren e gjuhës shqipe, fëmijëve të tyre me një qëllim të vetëm, por të mos e harruar se kush janë. Pra nga kjo kuptojmë që domethënë ata mundohen përmes kësaj të harruajnë identitetin kombëtar shqiptar, gjuhën edhe kulturën shqiptare. Po. Mi ftoj nderuar, pas kësaj bisede kaq të këndshme, unë ju falenderoj shumë që ju na mirëpritet në xhamin tuaj dhe gjetët kohë për të folur mbi këtë temë. Ju falenderit. Të nderuar shikues, këtu jemi në fund të këtij bashkë bisedimi. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen deri në episodin e ardhshëm. Mirupafshim.